Ishulli Kefalonian në Greqi është goditur nga një stuhi e fuqishme e cila po rrezikon të gjitha portet dhe rrugët e vendit, pamje tregojnë dallk të mëdha, era të forta si dhe varka dhe rrugë të përmbytura. Ndërkohë priten të goditen edhe territore të tjera, kryesisht ato të gadishullit Peloponez dhe Athinës. Qeveria greke ka vënë alarmin për territoret e prekura nga stuhia, si dhe për ato që janë të rrezikuara më tej. Pritet që kjo stuhi të godasë edhe jugun e vendit tonë.